Je sais pas, un blender, un moteur. Extra Romeo, një tetë kotër për Extra Romeo, një tetë një lemrov. Vazhdo, vazhdo. Koleg, drejtim të juvin është BMW në gjyre zerës, 06818, në zonën 60 është 122 km në orë. A pranove? Në regull, pranum. Përshëndetje, a jeni lodh? Mirë, faleminderit, jo. Arsye janë dalës, fal. Arsye janë dalës legalimi shpejtësisë, zonën 60 ke vozit 100 km/h. Ku amoj me pa në radar? Motet të ka bën me laser është mbi ur atje. Po ku u vdo me laser më tum tum. Si dokumenta duhet në herë, pastaj. Jo, s'ka mundësi se po duhet me pa ku kum vozit. Mirë, sa drejë, apo dokumenta të respektoj. Ekse Romeo 181. Me të kodër. Vazhdo koleg, pranim. E kemi ndonë automjet e në mundësisht në esjel dëshmit për të egalin shpitsis. Në regull dhe pranova, jëmë drejtim të juin, koleg. Nëse kom muzimin atë shumë, ma shpes se kemë gjerimin lohe. Sko probleme, është takim, ta është i bim dëshmit. Tu të në povanu me? Dhe kemë vetë dokumenta. A ki dokumenta me vete? Pe kemë vishë bëna dëshmin të jopin, sa problem? Dëshmin bëna i të jopin, sa problem? Që të pru pur që dy erëm të nuj? Dhe kemë dokumenta të spitaj për një? Ja, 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 ja. Në të nëjë bina ato se që 3-4 erë që sot dënime t'i kam. Më kam mu është borë. Sa është? Vedit përshje, mundësesht dokumenta. Ha? Në të vjena i në herë, ta në të jobin, më, së gëtë në herë. A guzem e shdryva? A i mirë, si? Që si? Ashtë atë të mirë dytë? Bëm e po. E jam parka 06818 Delta Tango. Parasovë, ku me ditë parasovë është tjo, vlo? Unë seshtë, atë të shoferin një brezën, kërës në akumit dhe një kërëmit. A ko mos i, vlo, se jena tu, e kena një emision, nuk e di apo mje. Lutem. E kam një emision të jamin kënë shia shu, e që në vlo të shkojmë në? Kërim regull, dokumentat në jebë, vazhdojmë e procedura. Falaj se jere, lije farë dokument, ha ikë. Në jebë dokumentat lutëm për erë të mundë. Kësa jere! Pikujna? Jo për shpëdu, se pëse më javon dokument, po ju për shpëdu? Po hitë shpëdu. Shka këvëshin polis? 3-4 dënimje, qëri dënimjet? Po së dëria, për derë për automatit të mundë dokumenta. Regull është taj, nuk për ashtë të përgjë për kontrëvojtës dytë që e ke bërë kore. Po, tri jo vlo, tri për një ditë. A po në jep dokumenta? A për respektan që është pandemija, a jena pa punë. Qysh? A po mund si më torpi automitën? Po, po, pa problem. Sigur automitën me servis? Pa problem. Me vendurës durë. Për shka me vendurës durë? Për shka me vendurës? Për mos pasetim dokumentën me vetë, arrestuar që shumë stacion. Ja, ja, po arrestu, ja, ja, ja. Ka dalin se mu arrestu. Zonë tonë? Ja më arrestu. Ullim! Zëti, rikër, zëti, hinë automjet, zëti! Hinë automjet, zëti! Zëti, më snap nga, hinë automjet! Mësë rezista! Zëti, hinë automjet! Kërën që prova janë këndërteje në gjukatë. Edhe a rezistenca o flutë. Aki diçka e livole me vetin? Jo. Edhe jara, aki diçka e livole me vetin? Jo, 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 s'ka. Zere ka?
Надо за рыбин. Полицку пошкуем ташт. Сахат будет бурно, что дуло. Блин, я прошу стацию, не позже зовут. Когда я прошу за шептори, я стацию меня. О, дурно, сахат. О, в лоу, не камни, мы все там, потому что все ваши документы, это гуши я шоу. Эве, я им шок и баки келяу, не те, третюре наши едины, я им шок, мек, мир. Когда я прошу шептори, я мусу год позже зовут, я мусу не скир. Когда я прошу шептори, я Kadal ve lo kadal mı? O kadal Allah sana cinim ki nasıl onta Allah ilimiz. Apo veç bak, gjitha kun dështimet, që i bën, i përdorën dhe i tje si prun në gjukot. Ndrej bëllë dhe i dhe u tjesht me hesht, me kërku avokat. Kadal ve lo, o kadal o vlo, përdorën si prun. O Allah ilim më sëgut, hej. Kadal se ju prun, kadal me, ju punën e ju, pe bëshi shumë mirë, po, hej, ti ka të zëjt ishka, kamera më shëft është. Kamera se sonde e kina Rashidin në safer, drejtuve Rashidin. Qëpa është problemi këtë? Po ja kom boni kamim shtet, më kanë lidh. Sonte e kena drejtuar musafir, ja bona ni kamim shef. Jo, nuk i keni zbatuar urdhat e policisë. Andaj ju shoqëroni stacionin e policisë. Po kamera më shef të burrë, e kam emisionin këshia show aty keni me dot. Domosdoshëm. Vazhdoni. Po kamera më shef të vëllo. Tregoj komandonte gjithçka.